ka një vendim gjykatës kushtetuese që e detyron kuvendin e Shqipërisë të krijojë një paketë ligjore, një kuadër ligjor për votën e emigrantëve. Kuvendi e shpërfillt këtë dhe thotë që kuadri ligjor ekziston dhe KQZ-ja duhet ta aplikojë. KQZ-ja thotë ne nuk mund ta aplikojmë pa shtesa në ligj nga kuvendi dhe kjo është një lloj ping-pongu i tre institucioneve kushtetuese për të kaluar përgjegjësinë nga njëra te tjetra dhe sigurisht pas një viti një gjë është e saktë që emigrantët nuk do të votojnë, sepse dihet qartë që në emigracion Ramën dhe Berishën nuk e votojnë, sepse janë dy parti të vjetra, pra 2 milion shqiptar e kanë braktisur Shqipërinë prej Ramës dhe prej Berishës. Pra nuk mendoj që njerëzit shpresojnë që të vi Berisha në pushtet dhe do kthehen edhe nga Australia se u kthye Ilirmeta me Berishën në pushtet. Pra mendoj që këta dy persona, Edi Rama dhe Sali Berisha, janë përgjegjës për shkeljen e drejtës kushtetuese të emigrantëve dhe për këtë lloj hemorragjie që shqiptarët janë detyruar të braktisin vendin e tyre. Pra vota e diasporës as në këto zgjedhje nuk do të sigurohet. Për sa i përket listave, po. E kam vazh publik këtë që nuk miratoj. E kuptova, ishit i qartë. Për sa i përket listave të hapura, duket se të gjitha grupimet janë dakord. Këtu i referohem rrithem e limit, Partisë Demokratike Zyrtare, por edhe majorancës. A do të arrijen ato në këto zgjedhje? Dhe çfarë do të prodhojnë listat e hapura konkretisht në Shqipëri? Unë nuk mendoj që për listat e hapura në thelb partitë e mëdha janë të interesuara. Sepse eksperienca ka treguar që vetëm një herë është aplikuar votimi me listat hapura, por në marrëveshje një partie, ka qenë për partinë Against Polos, kur u nda me Sali Berishën, dhe a dini si rezultoi në fund të zgjedhjeve, që u futën 5-6 deputet, kryetari partisë nuk arriti të fitonte, sepse mori më pak vota se kandidatët e tjerë. Pra, liderët politik të partive të vjetra e shikojnë me skepticizëm dhe nuk kanë nevojë për listat e hapura, sepse ata e kanë të garantuar me listat mbyllura sfidën e tyre elektorale duke qenë të parët. Për shembull, pse duhet të rrezikoj Edi Rama në imazhin e tij, kur mund të ndodh teorikisht që Linda Balluku të marri më shumë vota se Edi Rama personale. Unë po flasë teorikisht. E kuptova, për asim. Hipotetike. Po. Pse do pranoj Sali Berisha të hyjë në një votim me listat hapura, kur mund të ndodhë që, ku di unë, Agron Shehaj të marri më shumë vota se Sali Berisha. Dhe mos harrojmë një gjë, vota personale, vota e drejt për drejt, ka detyruar Ramiz Alin të largohet nga politika. Sepse populli nuk e votoi, dhe ai është një votë drejt për drejt që nuk i shmangesh dot përgjegjësisë popullore. Dhe në thelb unë parashikoj që këta në media thonë jemi të interesuar për listat hapura, por në thelbin e vet askush nuk do të jetë interesuar për listat e hapura, sepse kryetarët e kanë të garantuar vendin e tyre. Po ashtu edhe për partitë vogla. Për shumë partitë e vogla duan vetëm të jenë listë kryetari. E kuptova. Me listat hapura mund të ndodhë që nën kryetari apo le të themi deputeti i Vlorës apo i Shkodrës merr më shumë vota se ai kryetari dhe ajo parti nxjerr një deputet. Dhe ai kryetari i partisë vogël, i cili ka 20 vjet garanton futjen në parlament, me listat e hapura digjet përfundimisht. Ose një biznesmen që të fut me shumë para, ai merr më shumë vota se kryetari i partisë. Atëherë, vota e diasporës, jo, si pas jush, për të përmbyllur procesin e reformës zgjedhore për kaluar të këtema të tjera. Qiko, tre objektiva nuk do realizohen. Po. Vota diasporës, jo. Vota elektronike, jo. Jo. Listat e hapura, jo. Jo.